Të gjendur përpara një situate të jashtëzakonshme, ashtu siç po e kalon e gjithë bota, edhe Maqedonia e Veriut po përballet me virusin korona. Kumanova për të dytën ditë të fundjavës është në karantinë, është e qetë dhe rrugët janë të zbrasta. Qytetarët u tërhoqën në shtëpi nga e premtja kur qeveria soli vendim që të vihet ndalesë për lëvizje në qytet. Ndalesa ka të bëjë për periudhën nga e premtja prej orës 21 deri të hënë në ora 5. Në rrugë shihën vetëm automjetet e policisë dhe shtëpisë së shëndetit, ndërsa në shesh ka vetëm ekipe të gazetarëve të cilët raportojnë për situatën. Për jashtim për ndalesë për lëvizje vlejnë për policinë, armatën, punonjësit shëndetësor, sipas shtabit të krizave në komunën e Kumanovës, në pajtim me rekomandimet e qeverisë dhe informacionet e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Të gjithë qytetarët të cilët kanë nevojë për dalje urgjente nga shtëpia gjatë orës policore, nevojë për shërbim mjekësor, angazhim në punë dhe të tjera, duhet të paraqiten në numrin 192 dhe të njoftojnë për daljet e tyre. Fejzulla Osmani, një banor i Kumanovës, tregon momentet e vështira që po kalojnë. Ata thonë se qeveria solli një vendim të tillë shumë shpejt, e shumë familje ndoshta nuk kanë pasur mundësi të sigurojnë edhe produktet elementare ushqimore. Ata apelojnë deri tek institucionet kompetente që në afat sa më të shpejt kohor të ndërmarin masa për familje të cilët kanë betur pa ushqim. Këtë momentet vështira jene të i kalun shpi, shumica e njerëzve janë bilë, po edhe shumë një kohë që kur të kanë dhonën që për me dalë, për me ble ushqim, ka njerëz që edhe janë edhe pa ushqim, situata është e qetë, këtë njerëz janë bilë në për shtëpit e vetë, në ka lëvizje, kjo, po ka njerëz që edhe ushqim nuk kanë të mjaftushën, se ka njerëz me raste sociale që s'kan mundësi me ble shumë sene. Dikan e kanë zonë edhe koha dik ishte afati i shkurt për me dalë me ble. Dikush si ka pas mundësi për me dalë me ble ushqim, në sa ka me të apo ushqim. I bëj apel qeverisë tonë të Maqedonisë se ti morin masat, ti ndihmojnë atyre njerëzve që s'kan nevojë për me ble ushqim, ti furnizojnë me ushqim ose ti japin leje ne si civil të ndihmojmë atyre. Kena leje qarkullimi për me shku, me ndihmu, me kri punë dhe mu këthi në shpi. Si në karantin, Kumanova për dytën ditë në fundjavë është në karantin, është e qetë, rrugët janë të zbrazta, qytetarët i respektojnë masat, nga vendimi i kryetarit të komunës, nga qeveria. Pa mendoni se vendimi ishte i hershëm, ka familje të cilët nuk ka mundur të krijejnë shërbimet elementare të furnizimit me ushqim dhe si u gjetët në ato momente? Pa, ishte vendim shumë i hershëm, qytetarët disa nuk kanë qenë në shtëpi, por edhe ato që kanë qenë, disa nuk kanë pas para, si të furnizohen. Sot kryetari që ka vendosë disa numra aty, që të shpërndajnë disa pako, që është kryqi i kuqë, amo nuk mjafton. Në më thonë, mendoni se ka shumë qytetarë të cilët për momentin po balafaqohen me mungesë të ushqimit? Po, po. Për situatën në Kumanov në një lidhje telefonike ekskluzivisht për televizionin Koha, raportoi edhe gazetarja Remzie Bilali. Atë në vre, tem të drejten, besoj se të gjithë qytetarët në Maqedoninë, sidomos në Kumanov, e kam përgatitur sa të pak vetën shpirtërisht edhe emocionalisht, që ta kalojmë këtë situatë pak më me lehtësi dhe besoj që është një situatë kalimtare, në fund të fundit duhet ta përballojmë në mënyrë më të mirë të mundur, duke mos i dhënë hapësirë panikës dhe frikës, por të kemi kujdes. Fatmirësisht, Maqedonia, por edhe Kumanova, nuk është në kolapsin si që janë vendet tjera, si që është për shembull Italia apo Spanja, por edhe shumë vendet tjera. Falë sotë gjendja në Maqedonia, në Kumanova është e mirë, tash për tash, mendoj se masat po respektohen, mjaftueshëm, edhe pse vendimi cili u sol për këto dy dit, do më thonë dy të vikendit që të kemi karantinim 24 orësh, ishte pak sa ishë përshpejtuar, për arsye se nuk e din, do shta e keni pare dhe në përjetet sociale, se shqitorët, si do mas maketet e mëdha ishën të stërmbushura, njerëzit nuk më banin distancë, ishte një panikë vërtet i madhë në Maqedonjë, në Kumanovë. Mesazhi im deri tek qytetarët e Kumanovës ishte që ti përmbahen të gjitha masave të cilat jetë Ministria e Shëndetësisë,
Përveç kësaj, të mos lexojnë shumë lajmet të cilat ndoshta janë me tendencë dhe për këtë arsye të mos krijohet një parhuti edhe panikë tek qytetarët. Mes të tjera, si që bëjnë të ditur nga shtabi krizës në funksion janë dy linja telefonike nga ku familje që ka nevoj për ndim do të duhet të telefonojnë, ndërsa thonë se do të lëshohen në funksion edhe marketet të cilat do të kryen shërbime deri në shtëpi. Me mbështetjen e kompanive të shumta nga Kumanova dhe Shkupi, dje ekipet e shtabit komunal të krizës dhe organizatës komunale të kryqit të kuq, filluan me shpërndarjen e paketave me produkte ushqimore dhe pije, mjete për mbrojtje personale, higjen dhe dezinfektim. Donacionet prej kompanive me përgjegjësi shoqërore i siguroi këshilli socioekonomik. Gjatë orës policore gjatë fundjavës në Kumanov nga ora 21 datës 3 prill deri në 7 të mëngjesit të datës 5 prill, janë regjistruar 14 shkelje të masës për ndalim televizjes. Përveç kësaj, 12 persona u privuan nga liria dhe 2 të tjerë janë denoncuar penalisht. Kufizimi i lëvizjes në territorin e Kumanovës vazhdon prej orës 21 të ditës së premte deri në orën 5 të datës 6 prill ditën e hënë. Ministria e Brendshme u bën thirrje qytetarëve që të respektojnë ndalimin e lëvizjes duke paralajmëruar se mos respektimet do të sankcionohen në përputhje me nenet 205 dhe 206 të kodit penal.